që prej vjeshtës së vitit 1966, në Komitetin Qendror të Partisë kishin ndodhur ndryshime. Ishte planifikuar një strategji e re sundimi, që sipas Hoxhës do të bazohej më shumë tek përqendrimi në çështjen e sigurimit të pushtetit dhe tek një perspektivë re ekonomike. Ai mendonte se vetëm me prurjet e reja në byron politike do të mund të riorganizonte edhe një herë pushtetin e tij në duart e veta, ndërsa nën arrest kishte bashkëpunëtorët e vjetër të tij, antarët e byros politike, Beqir Ballukun, Abdyl Gëllezin dhe Koço Theodosin, si dhe emra të tjerë të njohur, si Petrit Dumen, Rahman Parllakun, Kiço Ngjelën, Halim Ramohiton dhe Hito Çakon. Një herësh edhe një varg të madh oficerësh madhor, që ose po arrestoheshin, ose ishin vënë në radhë që të burgoseshin, ish generale kolonel, zëvendës ministra e drejtor ministrish, që të gjithë si puçist dhe sabotator, që i kishte kapur për ndjekja më e madhe që kishte ndërmarr Hoxha në Shqiprinë pas luftës. Ai shpalli një Shqipëri krejtësisht izoluar, duke braktisur në të njëjtën kohë edhe mbështetjen e Kinës, ndërsa e dinte shumë mirë se nuk kishte më asnjë lloj shpresë që të mund të ecte përpara në një rrugë terrori, me para ose me ndihmë ekonomike prej botës demokratike. Në këtë autarki ekonomike, që po rrekej të ndërtonte udhëqia komuniste, do të sigurojë një Shqipëri e pavarur nga çdo lloj regjimi politik, por krejtësisht e mbyllur nën sloganin e çmendur me forcat e veta. Nën këtë parull tregoi qartë tashmë se nuk ishte asnjë forcë reale në Shqipëri që ta detyronte udhëqen politike shqiptare të bashkëpunonte me botën tjetër. Ndërsa nga ana tjetër, makineria e propagandës performonte me liksi se ekzistonte një regres botëror, duke ia imponuar këtë frym gjithë elitës intelektuale që punonte e jetonte gjatë kësaj kohe në Shqipëri. Në nëntor të vitit 1975, në kooperativën bujësore të fshatit Baldushk, një nga kooperativat më në zë në Shqipërinë komuniste, vetëm 15 km në juglindje të Tiranës, papritur ndodh helmimi dhe ngordhja e rreth 100 lopëve të racës holandeze. Megjithëse kanë kaluar shumë vite, po thuaj se 40 vjet, në kooperativën bujësore të Baldushkut ishin importuar atë vit një 150 lop të racës holandeze dhe ja e këndën kooperativës bujësore të Baldushkut. U njoftua në organet e shtypit e në radio që ishte atje dhe kërru, që janë ulmuar lop të Baldushkut. Në kohën kur ndodhi ngjarja, helmimi lopëve, unë isha në detyrën e nërmisë. Por isha në kontakt përditshëm thush, me që punoheshim, ishim afër stallës edhe me banim, edhe shkoheshim prezent, bëheshim edhe si punë dëzhurni, mund të quim të kljopët. Unë isha brigadier në atë kompleks direktoral. Kishe marru një shkollë veterinare në institut. Nuk ishe jo më tepër se 3-4 muaj që punoja në atë kompleks direktoral. Ne na vinë nga magazinet e Mustafa Kosh një sasi gruri, 6 kujntale 25 kg grur, i tri orur. I tri orur po them tani, më vonë, sepse në atë kohë nuk dini më asgjë. Po ishte grur që i kalon të blektoris. Ate grur e kemi përdorë me ushqim fermentuar. Edhe si pasoj, pas përdorimit këti gruri, këti ushqimi, të nesmën e kësaj date, u shfaqën disa shenjë intoksikacioni. Dhe për këte unë kam njoftu veterinerin që quhet Plum Rama. Në 75 dhe 6, arrestojnë dy vëllezër në Baldushk. Latif Daja dhe Rifat Daja. Vëllai madh ishte agronom në kooperativë bujësore të Baldushkut. Vëllezërit e mi nuk ishin punë me lopë, ishin njerëz shkëlqyshëm. Familja ime ka qenë shtëpia më pritëse në Baldushk. Për të ndjekur nga afër këtë ngjarje të rëndë, njoftohen me njerë Komiteti Ekzekutiv i Rrethit të Tiranës, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Bujqësisë dhe Ministria e Punëve të Brendshme, të cilat nisin ekipet e tyre përkatëse për të hetuar çështjen. Përkatësisht, Due Marashi, kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Tiranës, Kemal Poçi, ekspert i lëndëve helmuese luftarake, Nexhmedin Misiri,
toksikolog për pesticidet bujqësore dhe Dilaver Bengasi, hetues i krimit ekonomik në drejtorinë e punëve të brendshme, Tiranë. Kam qenë 19 vjeçe, punoja në stall, mjelës e lopësh. Edhe atë ditë ishte ditë e diel. Ika në shtëpi se ne çdo javë merrshim një ditë leje, se nuk kishim leje. Kur shkum në shtëpi dhe erdhëm në orën, më thanë që ajse janë smu lopët. Kur shkum të stallët, ne shkum të ti mjelëshim lopët. Lemrun veterinerin, a i së erdhë i farë, a i erdhë i thonën. Lopët nuk ishin qumës dhe nuk dilin jashtë. Pasta i morëm lopët, edhe i qumë kullot në pushë. Lopët atje fillun të ikni me vrap edhe u rëzonin. Pasta i prumren. Në aty, i prumrena dhe erdhën këto nga Tiranës, dhe di nga erdhën veterinerit patart akoma, erdhën mjek. Nga Tiranë fillun të duke mjeku. Lopë këpuqin zimgjirë, t'ikshin me vrap edhe u rëzonin këto i thernin. Për një kohë gjatë vetëm shikoheshin veprimet e hetuesisë, e të policisë, vajtje ardhje të shpeshta, po masi zgjati 3-4 ditë edhe nuk u kuptu se nga se vinte, kjo tragedie madhe ngordhja i qinte një kokë lopë bashkë me demin, aty me vonë një gjumë që thanë që Helmimi ka qenë nga ujë, në pusën e ujtë, që furnizoheshin lopë. Edhe për fatë keqë, gjdo ditë i furnizoheshin po matë ujë. Grupi që vajtëm ne, isha unë si toksikolog, kreve të një rethi që më qoj mu atje, Selahudin Haxhi Imeri, ishte Pirodot Biba, Ministri Bujqësisë, ishte Nuaj Marashi, Kryetari Komitetit Ekzekutiv të Tiranës, dhe Profesor Bajram Preza, neuropsikiatër. Atë e kërkova unë për mbështetje, sepse s'më njifte mirë njëri nga tjerët, që pirua më njifte mirë, kisha më rrënë shumë mirë, më njifte dhe ai beson të rikëndron të ati me mua. Atë e më tanë punon të një grup tjetër, pa marrëveshme ne. Në krye që Manush Miftiu, sekretari par i Komitetit Partisë të Re të Tiranës, hetusi Dilaver Bengasi, e disa të tjerë nga ata se kishe nga Dega Plot, por pas një gjë që nuk e lejova. Ata kanë marrë një mjek human të kooperativës, e kanë futur në stall të vë diagnozën, dhe unë e kam dhënë nga stalla. Këtu jam unë zot, kush doj të bëjmë me mua, do të diktu. Ndërë që unë kam marrë si ekspert. Në atë kohë unë isha në etusin e përgjithshme të etusisë. Isha në degën e timit të veprave penale ushtarake. Dhe më thëret drejtori i përgjithshëm i hetuesisë që ishte atyre, dhe më thotë që do marrësh pjesë në hetimin e grupit që është arrestuar për helmimin e lopëve të Baljushkut. Bashkë me ishë hetuesë atyre zoti Dilaver Bengasi, zoti Zamir Poda, po ne ishim të tre kryesisht që jemi marrë me këtë, me hetimin e këtij grupi. Në të njëjtën kohë tani, filluat të pjesë edhe për anamnezën historikun, si ndodhi kjo punë, kur ndodhi, dhe të bëjë analizat në prezencën e të tjerëve atje. Njërë nga anamneza, nga historia, mora vesh që në datën 7 nëndor, para 3 ditës, lopët kanë patur shënja të sëmundjes, të helmimit. Këta nuk i kam vlerësuar si duhet. Në datën 8 i kanë zërë lopët në mëngjes në kullot, dhe atë lopët gjendja është rënduar, nuk esin, nuk bëjnë dhe i thonë veterinerit, veterinerit thotë të kthejnë lopët në stall dhe i thonë ndërpritet ushqimi, se kërkesa kërësore që ndërpritet ushqimi, sepse helmi 99% është marrë në përmjet ushqimit. Pasi u mjekuan, ku konstatuan që ishte intoksikacion elementar, arritën në konkluzionin se nuk ka asgjë më rëndësi dhe u shkum në përshpijë. Të nesmërën, ku erdhëm, pam se gjendja ishte agravuar. Lopët kishin një argëzime, tamam ishin shenja intoksikacioni, dhe lëviznin të pa kontroluara dhe këpusin dhe zinxhirët. Pasaj kohë, mas i kemi lemruar Komitetin Ekzekutiv dhe mbaj men që ka arritur Nuaj Marashin atë kohë,
pas ti, pas taj, erdhe jetusia. Në mëngjes të datës 10, parë të dhe në laborator, rapetologi, ku isha shef unë, instinktivisht kthehem në Komitetin Ekzekutiv të takoj kreveterinarin në rreth Selahudin Haxhimerin, me qënë se të gjitha ta kishin marrëdhënie me mua dhe probleme ndryshme. Thamë pa më thamë, po që bërë të ti të kërkojmë, se që ka ndodhur? Në Baldushk ka ndodhur një helmim i madhë. Atëre, më japin makinën, shkojnë laborator, marë bazë materiale, arkën e gatishmërisë me antidotët, morë dhe një komplet kirurgikal të ri, të madhë, për të lënë atyre, e disa bazë të tjera. Kër shkojmë atje, shikojmë një grup pune, që punon të veçmas, tërsa në para salës që në shumë lopë të shtrirën shesh, në gjendje agonie, të sumurar rënd, dërkaq, pjesa me me dhe drejtojës punë të bërshme Tiranës, me tusa të gjeshtë e ishën vetë civile në këllim kërë qenë ata, merë në pjetë e gjithë personelin. Të katër grupet e punës, ndihnin inspektimet e tyre paralel në teren me njëra tjetërën. Pas përfundimeve të nxjerra nga ekipi i mjekve veterinerë dhe toksikologëve, sigurimi i shtetit urdhëroi arrestimin e Rifat Dajës, mjeku i zonës, Latif Daja, mjek infermier, Nuri Almuça, infermier, Bashkim Almuça, punonjës në kooperativën e Baldushkut, Selman Balla, stallier në kooperativën e Baldushkut, Agi Makçani, brigadier, dhe motrat Nadire dhe Emine Shima, mjelse dhe infermiere në stallën e lopëve në Baldushk. Na futën në me një makinë, unë, Plumë Rama, Kiqë Nikola dhe Selman Balla. Pas e na hypën në një beçë, na nisën për Tiranë. Dhe na përplasën në Purgu Mine Peza, edhe si përfundim, mas i netën 3 ditë, të pak të nunë se tjertë nuk i pashmo, të izoluar, nuk na morë asë njeri, në të si, po në kalun ke 313. Pasi vazhdova për një periud, për një muaj e gjysën, nuk po pytesha më për intoksikacionin e lopëve. Por, duke aluduar që unë mund kishe bashkëpuntor në këtë vepër kriminale. Unë po habitesha sepse nuk më shkonte në mendje se mundet sepse zdisha zgjon, se s'kishe kry as një vepër kriminale. Dhe mendimi po më shkon të gjithmon të gruri. Dhe akoma po mendoje se ky grur mund t'ishe grur fare i të rioruar, me naj pesicit. E, pasaj të nesë për një hikë në pun, se u t'kishën për mullë, shku në pun, me në kohërën të policisë më arrestun. Majtën 3 ditë dhe më lirun. Dhe dhe më thanë që më së fëllë më, të shu s'kanë që të fëllë. I kanë shpi më si jave erë prapë më arrestun e nuk më lirun më. E tu si vetë nuk qëllante, por ato në meqe masorës një lejt natës, e në torturoqin, në rrifqin, në boqin. Tani duke bërë analizat, edhe në përfundim se këtu kemi të bëjmë me një helmin të ashokjot të fosor organik, ose etere organike të acidis fosorik, si që është koqi fosi, tjo fosi, rogori, dipterexi, e këtë dion që përdorëshin në ekonomi si insekticid ose pesticid të këne. Pra, këtë diagnozë e vëna, me njëherë, kur vura diagnozë një kemë bëjmë me fosë organikë, nga mjekimi simptomatikë, kalova në mjekimin antidotë, po gjëndja që e shumë e rëndë. Njerëzit në fakt ishin edhe shumë terrorizuese. Në gjarëja ishte e rëndë, po edhe policia, hetuesia e pranishme çdo minutë, çdo orë, ditë, natë, njerëzit thirrëshin çdo natë në përzyra, ditën, si ti ishte mundësia, që tjepësh. Pra nuk ishte ditë qëtë, po nësit vazhdoshin punë, po thoshin që farë ndodhë, kush cilin pëmarin, kush i ka helmu, lopët. Vazhdoj historia, pastaj me një hetusi intensive, ditën dhe natë. Po problemi ishte se unë zdi e qa të thoja. Sepse unë nuk ish asë shokë, s'kishe kry asë një veprim mërmisor, asë n'kishe shkunder men, se mundesh të krye vepër të tilë, aq më te për lopët, se
sepse ne jemi fshatar. Duke shitit në Bejrus, duke ne të kom, një maj lapsi ishte kthyer këtë xhepi i prasëm dhe e gjetë atë majnë. Maja e lapsit më orientoi që mund të edhe të shkruash një copë letër. Familja kishte sjell gjalp dhe letrën e gjalpit e hidhin në tokë gardianët. Dhe gjalpin e hidhin në pjatë alumini. Edhe unë me qenë se i fusë gjërat në qese, me që qese ishte bo pise kap një letër e fusë nga mrena, ke dhome izolimit. Dhe në këtë letër, plus të tjereve, i shkrujta. Unë s'kam kryer asnjë krim. Edhe kështu që në fund të letrës i shkrujta që unë të bindet që ju keni marrë letrën, të më dërgoni në radhën tjetër të më dërgoni petullo. Kështu që unë e marrë vesh që ju e keni marrë letrën. Edhe faktikisht radhën tjetër në sollën petullo, kështu që u binde që e morën letra. Ishin ai Katrinës Bejlati, ishte nuk e di çfarë ishte dhe ka hardhë një tjetër para atit ishte një kështu. E marr me si fytyrës në kapelën Republike me dhën flori erdhë mi ishin ball për ball. Unë thamu pse nuk fol. Nuk ke fajti, sa fajet e kanë hetu se sa që nuk ju vrasin. Që bu pistolet në tavalitë dhe folte, kam nëjë 3 ora të 4 ora aty, për të folë më kam folë fare. Ato ikën, nësër në ikën në virus. Më vonë më ndryshon akuza edhe më thanë që i pandehur ke livadhes deri tashi, po tashi do të akuzojmë tamam. Më thuash për bashkëpunëtorët që ke. Edhe më tha që i akuzosh se ke marrë pjesë në organizatë kriminale, ke kryer aktin e diversion në elmimin e lovëve kooperativës bujësore Baldushk, në basë në nënit 70-73 paragrafit, dhe ke zhvilluar agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. U habita për momentin dhe thash, a jem në ndërë po. Në asnjë mënyrë unë s'kam marrë vesh asë gjë për një vit i rresht se kush ishin pjestar apo mund t'ishin arrestu. A ludoj për emra të ndryshëm, si që thonë të jetuzi, pa asë gjë të sakë s'kisha. Foli pandehur se kanë folë shokët tu, i thonin. Faktikisht për qa shokë është bëhat fjallë, sepse në këtë vepër s'kisha shokë, s'kisha kryu në i vepër. E për momentin mendova se pa kujdesin dhe tyrë mundet, edhe mund dhe dënosh. Me gjithat edhe për këtem vind e keqë që po dënosh, sepse kisha qeni kujdeshëm. E vetë me familje Baldushi ishim me shkolla në një moshteti shumë. Unë në atë kohë, me që ishim krujnë punë time, nuk u përzi e farëm këtë punë. Qofë se keni bon gjërë lezër, i bënë lëgëri. Përfundimisht, vëllezërit e mi asë s'kishin bërë gjë, asë për nuk asë gjë. Për s'kishin bërë gjë. Sekretari partijës Baldushkut, Hamit Almusha, ishte kryesori që sulmoi vëllezërin tem. Hamiti kishte kontradikte me vëllezërin Matjatifin, gjoja se bëj zeveni. Raporti me të vërtetën në jetën shoqërore në Shqipërinë asaj kohe ishte shumë i largët, në një kohë që fantazia kriminale e udhëqjes komuniste ishte bërë mbisunduese absolute e shoqërisë. Çdo gjë që propagandohej nga ajo, duhej të dëgjohej dhe lexohej nga njerëzia, gjithnjë të njëjtat fjalë, gjithmonë nga herë, ndër të tjera, edhe linçimi i bashkëpunëtorëve të ngushtë, që sipas Enver Hoxhës, kishin pasur për qëllim dy objektiva: të dëmtonin popullin dhe të rrëzonin vetë atë. Arestimet në ditët në vijim përfshin edhe Fadil Lamin, sekretar në Komitetin e Partisë rrethit të Tiranës për çështjet bujqësore dhe blektorale, si dhe persona jo vetëm nga fshati Baldushk, por edhe më gjerë nga ajo zonë. Si që doli atje, një i sëmur, antari i Koperdhjusë dhe të vlanë e cilë e kështë brigaderi që ka e kështë atje, i bënë një letër e me rogjës, e kanë shirë atë atjerët, dhe i ka thënë që kemi probleme e tjera tjera dhe më në fund i ka thënë që po se regulohet të punë, si kur i ka thënë e me rëgjës në letraj, do të hash kuakër në ullirit. Ministria, veçarisht që nga Feqor Shehu që ishte zëvëndës ministri ishte atere për sigurimin dhe mos nga bëjët e drejtori spartë të sigurimin të shtetit ishte atere. Aja, gjdo gjë, të ka i, në i fjallë, atje informonim dhe menim dhe porosi sigurisht për vazhdimin e hetimit. Edhe motivet armiksore sigurisht dollën, jo vetëm që ata e pranuan,
Po, veçan, bëf, edhe nga letra që dërgonde aji Enderogjës, që ne, që do të hani kokrën e ullirit, me që ishe pas letrës, ndodhi ngjarja. Mjeku human, pa bërë asnjën analizë, pa bërë asnjën kontrol, tha që këtu kemi të bëjmë me helmim me zhivë. Ishë një skem e para përgatitur, se këtu do godite një grupë. Dhe këshu ka vazhduar hetimi me një fjalë, shumë vështirë, nuk pranoj e fajsia veçarish nga ta që ne i quanim kryesorë, që ishte Refat Daja, vllai i Latif Dajës. Më vonë mësova se ishin arrestuar si Bashkim Allmuça, Refat Daja, Nuri Allmuça, me njerëz të cilët kur në jetën time nuk kam net, nuk kam pirë kafe, vetëm se i kam njohur. Zbërthimi i grupit u bë fillimisht nëpërmjet Bashkim Allmuçës. Edhe motrës së infermierës që ishte punonjëse e stallës. Ata e pranuan fajsin, ata po thojë se nxorën të gjithë pjestarët e grupit. Roli i asaj që punonde në stalla ishte, ajo ishte po thojë se ekzekutori, dhe punonde, ajo e, ishte, ajo e hodhi një fjallë, atë helmi në ushqime dhe në ujë, mos gaboj. Edhe ata, ajo u vunë në pozitë të vëshisë, ata e shfridzua në e kam përdorë një fjallë edhe për punë të tjera, mos e kre mund, edhe e kapën edhe s'kishe e kanë imponuar një fjallë, se s'kishe arsye pëse ta bënda ajo. Po më pysni për dy vajze që ishin motra, se nëse u kisha të bëje me këta apo jo, po faktikisht, absolutisht nuk kisha të bëje, sepse në kisha dike tjetër që kisha të bëje, jo me këta vajze. Në meshin ka ora 11 natë, dhe më 3, më 4, që në tërturoqe, u do dërum që të parënë fajnë, të temë që kam bëgë, të kam bëgë, të që do që në ato, unë i kam pranu gjitha. Refat Daja nuk pranon dhe që të kështë marë pjesë në helimin e lopëve të bandyushtë, absolutisht. Tani, me vones ka pranuar, basi u balafakua, bas balafakimeve me personat që kishë pranuar fillimisht fajsin, atër edhe ata, edhe ka pranuar kjo karqen pjesëmarës në... Mu më thoshin shkruj letrë këshu këshu, unë i shkruja edhe ato e pëshin motër që motër pranojnë të fajnë, gjo e se unë e kam pranu, pranojnë dhe ti. Mu e pranojnë këmërtisht, unë u futa në këtë vërbëntari, ma tha, ashu që thjesht, përshkak se quajtat pa drejtë përjashtimin nga partia të vlajtim Latif Dajës, i cili kishe mbaruar dhe shkollën e partis Latif Daja. E timi zgjati një 5-6 muaj zgjati. Kur në meshën e hetusi, lenin derën e hetusi, si jo në virus, po në hetusi, derën hapur, e në njeri unë, qëtri, këshu, abde ka gjallë, nuk e di, po më thonë të këshu, do në ju se që kemi bërë këto. Presion psikologjik bëhe, në kuptimin që do të bëjmë kështu e, do të ju bëjmë atë, dhe këshu e këshu. Por, e them me bindje plot që dhunë fizike nuk përdore. Ishte endaluar. Unë kisha Dino Lelin. Një djalë i ri, bile sa po u martuar, edhe ditën e martesës jam torturuar. Jam rrahur në mënyrën nga më barbare. A di kur shpëtoja unë? Kur unë e ndjeja më dhimbë të këtu në majtë kokës dhe mbitet fikt. Dhe kur e në shifësha vetën, e shifësha vetën, ke qelia pa i lagur i gjithë se si duke ndjedhën kovë me ujë. Për me më prunë vete. Ishte ndaluar kategorikisht që këto femra, jo vetëm këto, po dhe në përgjithësi femrat të mereshin në etusi, nga anë etusit, duke qenë vetëm. Veti dytë, në njërë të vazhdushme. Edhe para dite, po jo të shkojë në bazdite në etusi dhe të merjen, nuk të asilte a i punojnë si i shërbimit të policisë, po të ishe vetëm. Ai që më arrestoi pari ati, si duket i e lënë dopje 6 në dorë dileve bengës, sepse si duket në të proces do hiksin ca koka. E sa po erdi për sëri dileve bengësi, më thotë, i pandehur ne e kemi prej kostumin, e dim dhe sa do t'japim, po ti e kje në dorë vetë shpëtojsh vetën nga plumbi. Ne jemi gjykata,
ne jemi jetusia, ne vendosim. Njeriu i thjesht kërkon ngjarje, të cilat ose ka nevojë ti përjetoj, ose ti lexoj në për libra, dhe ato përjetoheshin duke lexuar shkrimet e gjata akuzuese të Enver Hoxhës në përfjalime dhe librat e ti, të cilat derdheshin lumë e nuk ishin gjë tjetër, veç se akuzat të ngritura kundër gjithë botës. Enver Hoxha akuzon të gjithë ditën armiq të jashtëm dhe të brendshëm, por sigurisht që të arrestuar, të ekzekutuar dhe të burgosur, a i kishte mundësi të trajton të vetëm armiq të brendshëm. Hoxha kishte krijuar kështu një armiqësi tërësore, të cilën të shironte të drejtonte vetëm a i. Helmi për helmimin e lopëve që u hodhë në ujë dhe në ushqimë, doli edhe nga ekspertimi që është bërë, është marrë nga ambulanca, nga infermjerja, në përmjet infermjerës është siguruar zhiva. Ata që vun diagnozën të tjerë të pëmër, nuk kanë bërë asë analizë, asë gjakut, asë urinës, asë ushqimit për zhivë. A priori e vun, sepse mua mush mëndja që mund të jetë zhivë. Unë kontrolova depon. Kishte granozan që ka përmbajtje zhive. Këta nuk thanë se ka granozan, po thka zhivë, kam vajtë në Elbasan, kam blerë kaq termometra, kam thirë termometrat e kam helmuar lopët. Kjo e ishte absolutisht poshtë këtë, që të helmosh 260 lopë, ose 170 që gjithë në atitë shtrira, me zhivë të bëtë një 500, 1000 termometra. Në atëre, gjithë farmacitë e Shqipëris nuk ishe 1000 termometra. Kjo që jashtë rrugë e dyta, zhiva metalike, si zhiva termometrit, nuk jep këtë helmim dhe duhet sasi të mëdha që të helmohet kafsha. Këtu është ky vendi që Pilaver Benzi presupozonte si kur ne zhvillonin mledhe tu ku bashkohen dy proj, që quhet proj gërdishtës, dhe bonin mledhe, po i bonin natën, me qëllim që të mos na shifte njëri, edhe pse ishte natë, ishin futën në një ferë të madhe për sëri, prej 8 vetësh në grumullosh dhe pas ti, gjithë, pak në këshu është shkrujt në dokumentacion, ka pastaj një zonë tjetër që presupozohet, nësë kam qenë në jetën time në herë atje në majtë kodrës, por atje që uëtë gryka shimës, të bonim ledhe, jo vetëm majq, por kur jemi betu, masit kryjmi një vepër penale, ka që të rëndësishme, kemi vrarë një gjarëpër si pas etusit, dhe jemi betu gjoja si kur në qofë se në njëri do të regojmë për në gjarjen, do t'ja shtypim kohën si kjo gjarëpëri. Nuk duhet me harru pa përmendur, devejimin e procesit, përmendimin tim e ka devejuar një veteriner i cili, tre grurë tre oruar, që ne e kemi përdorë në kompleksin blektoral, ka deponuar që kjo grurë nuk është përdorë, për i ka kalu pularisë. Për të vërtetuar që ky helm është hedhë me dorë, nuk është se ka si pasojë e grurit të rrurë. Para se të qoshim materialin e kinë, se ne qoha materialin e kinë, ata bënë një falsifikim. Mjekësia ligjore vinë nga Institutit Kërkim Veteranit Drejtori dhe nga mjekësia ligjore një punojnë satje tjere dhe shikojnë që ne kishim di grupe pune me di diagnoza. Dhe pas kanë rënd të akord ata, mjekësia ligjore të bënde analiza në urin të një lope që u therë dhe të gjemë të zhivë. Dërsa Institutit Kërkim Veterinare, që s'kishte sektor toksikologjie të mirëfilit, që atë e bajtë onë pasa, me këllë aparatur, të nëzini fosfor dhe me këpër të qënë bërënda që edhe njëra edhe tjetra. Me qënë se u futu në këtë dilemë, u vendosë që të qojë materiali në kinë. Në mars të vitit 1927, laboratori që drejtoj e unë, që merë me tisa problemet anë e dëntimit të mas, transferuemi në Institutin e Kërkim Veterinare, ku unë rëcaktoha shef i laboratorit të toksikologjisë ushtarake në institut. Në drejtor që te ki Tartari, dhe në pjetë te ki u. Në basë jo përshëndet me tjerë, qëfar diagnoze vuretin materan që venkin? I thash fosfor organik dhe konkretisht, me gjitha është një grupi madhë që ka shumë ashtu, kam edhe në mendim se kik mund të jetë tiofos. A i mi jepë dore dhe më përqafonë. Materiali përgjia kishte ndofta një vit që kishte ardhë, dhe unë, personi kërësor që dhe, nuk isha vëndjeni. A i më uroj për të parë.
por materiali është dukur. Eliminimi i bashkëpunëtorëve të Enver Hoxhës kishte kohë që tek shqiptarët ishte kthyer në ritual, në një lloj teatri makabër, i cili niste me fjalimet e Hoxhës, u i goditur, akuzohej si deviator i vijës marksiste-leniniste dhe si armik i partisë dhe përfundonte me arrestimin e tij. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe të zhvillimit të këtij procesi, që zgjaste me muaj, të gjithë duhet të pranonin përfundimin e tij, sipas asaj që ishte paramenduar. Asnjë njeri nuk mund ta dyshonte atë që ishte vendosur. Nuk mund të kishte ligj dhe drejtësi, sepse gjithçka ndërtohej dhe funksiononte nën frymën e një interesi të një pushteti të vetëm, i cili zgjidhte vetë bashkëpunëtorët dhe po vetin dëshkonte sipas situatës që krijohej. Nuk e mendoshim kur që ata ta kryeshin këtë veprim. Në fakt, ne sam pastaj që hetuesia i nxori, kush janë fajtorët, dihet ishin nga mësues, një mësmjek, një ish përgjegjës sektori, po hetuesia e nxorit të tillë, edhe atë që ishte agronom ose ishte përgjegjës sektori me mua, me fjalë doli sikur ishte organizatori edhe i gjithë grupit. Është ja ka qenë reale kjo apo jo? Po. Në llafa thuhet që hetuesi ka thënë që ky ishte i pari për përshkatim, jo i vllai atij që u përshkatu. Ky ishte një mësmjek për njerëz. Në gordhën kjo sasi e madhe lopësh, të cilët ishin nga më pjellorët, dhe me thënë, konsiderohen si lopë me prodhim të rritë lartë, mbi 4.000 litre qumësht, me qëllim e pa qëllim ne nuk morëm vëzhgjo, po kur pam me vonë që fillu në dalin mas 7-8 muajsh emrët e jerëzve konkret, që unë edhe habitim se si këto jerëz, me gjithë se kishte edhe nga ato që punoshin vetë aty, të ishte kryk i veprim. Gjatë procesit hetimor, i cili vazhdoi deri në janar të vitit 1977, të gjithë arrestuarit pranuan akuzat e ngritura ndaj tyre. Në fund të janarit, gjykata jep vendimin e dënimit për të gjithë akuzuarit e helmimit të lopëve të Baldushkut. Me pushkatim Rifat Daja dhe Nuriel Muça, me 25 vjet Selman Balla, me 20 vjet Agim Akçani, me 18 vjet Bashkim Almuça, me 15 vjet Nadir Shima dhe me 14 vjet Emine Shima. Përfundimisht vllain Nim Smegun e poshkatuan. Latifin 25 vjet burg. Ka bë burgun në mbrojtje në Gaspaçi. Dhe i sajë demokracia që u lirua, Latifi. Kurse mu më hoqën si operativ, si kisha vëllë dhe nëmën, më lanë pa më kruj, punë civile, gruja shkretëm nga vdek, për ne u prek në aja, nga aja, ju më dishë me gruja, u prek shumë nga këta vërtona. Në otru dënu 13 vjetë, unë 14, ajo vdikin për nga zemra, unë dola. Në kapi amnistia kur bënë në 85, 86, maj me kërka qërë. Edhe dole me kërën, sot që jam prapë. Shkum në gjyqë. U bënë edhe i pa në gjukatë në qishë në gjia. Ata një jo, në nësë folë më si jo, po ata rishin kërë i dvarë, në ka e fati me përshkotim. Dhe tifi i 25 vjetë burë. Më bënë i shkoj, edhe më gjukatë në lartë, bënë e kërkesën, ka që se o puna, që ljera i vlejës dhe mi më këtë si gjetë. Pëndimi ju ka të rrërë ta shumë i drejtë. Pa shumë i drejtë, ta shumë përkej i drejtë vazhdojnë, po ka që nuk o kësu, se familje ime ka qenë e që aty ka hërë bukë. Ku është do, kjeveria, gjithë atës, që qenë shpije për tisë. Dhe gjonë hau, ty, o dëni, o, i drejtë. Mas 3 ditë, 4-5 ditë, u mërë vesë një që i kam plakut, hajde merë plakut, se e përshkatum. Gjigjit naturisht u bo, u inskenu, se inskenimet i bënin të mira këto, për të nëzirë një grup armiqësor, një përmendimin tim një grup fiktiv, për të përligjër ngordhjën e lobëve. Kërkoj dërtori për gjithë në zërë, i sa ora dhejtë. Hajgjidaj e jeti po, i në trenohesh 5 vjetë në fshatin në Mosëvakojgje. Nesë në orën 7, i kesh plakut gati. Unë mora masonaj,
Shkova, gozën e kishe më shkollë. E hoja nga përgjëtë një kumi. Më gjoha kalemaj djetë, në orën 7 mjeshtë, e rëhme kina këdera, me përgjitë. Nga kun, pjaqe dhe gjithë, më sënoj, dhe të më shatë një mësë përkoqë. Dy vëlezë në Tiranë, me shpi. Njoni ishte me njën e mëzezit, tjetë ishte në ndërtim në Tiranë, në Pontorë. I internojnë të dy. Humë më shpijat në Tiranë, të dy vëlezit, fëshek, internojnë, i që më shatë, pa më bakë të shkëtje. Unë së bërzivë, asë më burgë së kom shkohu, asë i ditë, ne të më mundë time. Ashtë ishte koha. Humë më shpi, kalimajt nga bon nga shkollës. I dzore e janë këpërtit, ko. Humë shkollë dhe humë gjithë. Humë më shpi, në që këti që këmë mundë djerësë tje. Asë piti kush për mundë, shpi në rrinë tjere tje. A u lërgohë në gjithë nga familjeve. Nuk vite kush kështë pia. Asë. Para në gjarës vishin gjithë, mas në gjarës nuk ku duhë më i rrise. Shteti ishte i rrezikshëm. Ajde se të bojdo gjyqi, shkova në gjyqi. Shkova në gjyqi, ata nuk pashë rritë nga i kokën, kryjtë unqë. Ura mendimi, ura djelë gjërë, asë me i pa fiturë në gjëmëve në kryjtë në kësëm. Rifat Daja dhe Nuriel Muça ekzekutohen në mesnatën e 26 shkurtit në kodrat e linzës, rrëz Dajtit me plumë pas koke. Eshtrat e tyre akoma nuk janë gjetur nga familjarët. Në muajt e parë të vitit 1976, me 10 makina gaz dhe aro të sigurimit të shtetit, patrullonin për ditë rrugët e Baldushkut dhe të gjithë fshatrave përreth tij, duke krijuar psikozën e frikës dhe të ekzistencës reale ose imagjinare të një grupi të madh kriminalo terrorist. Me arrestimin e këtij grupi u bën dhe arrestimet të tjera, të personave të tjerë, që nuk ishin pjesëmarës në grupin e Elmimit Lopëve. Këto arrestime u bën me sambaj mënë, vetëm e vetëm për të ngjallur frikën, për të ngjallur panikë në radhët e popullsisë së zonës së Baldushkut. Atje nuk kanë zjerë të pandehur apo njerëz në gjyqë. Për mendimin tim, atë ditë atje kanë dalë vetëm kadavra, vetëm se s'kishin vdekur merë një frenë. Në të njëjtën kohë, në një distancë prej vetëm 1.5 km nga qelitë e hetuesisë të burgut 313 të Tiranës, ndodhë një prej ngjarjeve më misterioze sa i përket vazhdës e eliminimeve të cilat do të kishin lidhje të drejtë për drejta me helmimin e lopëve në Baldushk. Vdekje e pashpjegueshme e kryetarit të Komitetit Ekzekutiv të Tiranës, Ndue Marashi. Ndue Marashi ka qenë kryetari i Komitetit Ekzekutiv për Tiranë. Rrethi i Tiranës ka shkuar keq, buqësia në rrethin e Tiranës ka qenë shumë keq. Në vitin 1971-71 pas kongresit 5 partisë së punës së Shqipërisë, Mehmet Sheu me gjithë qeverinë e vet deklaruan që do të prodhoshin grurin vend. Faktikisht, kjo nuk ishte vërtet, ishte gënjeshtër. Sepse baba im i tha atyre që gjarë se këtu është me gënjy partinë, me gënjy në Verozë, kjo nuk është gjë e bukur, ta për arsye se unë po marr dritë nga rezervat e shtetit. Nuk është siguruar vend. Me pak fjalë i bite që të gënjente Verozën. Dhe baba im preferoi vend që të gënjente Verozën, provoi të përballet direkt me Mehmet Sheun, i thotë mos gënje se nuk janë gjëra të vërteta. Si për Mehmet Sheun, si për Manush Peftin që ishte sekretari i parë i komitetit të partisë. Dhe këtu fillojnë sulmet e egra, zanafila ashtu, sulmet e egra kundër babait tim. Bën një darkë e caktuar këtë që të priste si anukun. Të gjithë në darkë e tok gotën Mehmet Sheu dhe kur erdhi ralla ke nuja, i thotë nuje me ty kam punë nesër. E ndërkohë nuk e takoj. Ati aty dogji. Edhe erdi shumë i dëshpruar dhe nuk e zoj gjumë i tërë natën. Nuk e kështë ngrejt edhe atje në plenum, që unë kam tha unë me lopë. Që më të gjana që flisni dhe. Aj që i ka ba këta maskardhek, aj ka marë atë dënim në durë, ku shumë nga puna, dhe në prokurorisë, e di prokuroria, me mu që keni në plenum kështë. Një tjetër prep debat, po me Manushin, i pari mori i fjallin sekretari parë, ishte Manush Liftiu.
Edhe foli, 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 më në fund doli ke kryetari. Tha, Nuja tha ka, edhe ka punu dhe s'ka punu, tha. Ka pas shumë defekte, tha. Jo helmimi lopëve, tha. Ullej, u që Nuja, i herë në ratë parë, tha, shoku më nësh, ti nuk je i detyrum, tha. Nuk je i detyrum, asë nuk e ketë drejt, tha. Ti japish kaq kuintal hektar mori Shëngjergji, kaq kuintal mërtër mori Kraba, kaq kja, se e ka mund, e mund pushtet. Edhe sa që di unë, me agronomët e mi, me specialistët e mi, se di ti. Përgjigja e Manush ka qenë të unë i kam marrë, tha, ma ta informatet e mija, tha, se kemi dhe në sekretar partijë atje. Tu ka qenë debati në plenum, debati madh i fort. Ta, ne kemi marrë dharë si ti nuë, tha, nuk punam, tha. Nuk punam, tha, ja ke varë dhe tyres. Unë, tha, shoko Manush, punoni ju sa punoj unë, tha. Edhe ngjarja këtu mundet të jetë bërë e nxitur nga Nuaj Marashi. Por, gjatë jetësisë nuk ka dalë Nuaj Marashi. Me Nuaj Marashin, jo vetim që s'ka lidhje, por kjo si duket më zvrasis vetën më vonë, Nuaj Marashit u përdorë si kur ishte impliku. Por faktikisht Nuaj Marashi vetëm se ka qenë kryetari i Komitetit Ekzekutiv Tiranës, dhe është lajmëru, sepse në atë kohë, po të smurë është një lopë e merë dhe vesh kryetari komitetit ekzekutiv, ndërsa të vdiste i njerin fshatë se merë dhe vesh është kryetari fshatit. Edhe me qenë është lejmëru Nuaj Marashi, ka ardhë, ka netë asë 10 minuta, ka pa gjendjen, edhe është largu në Tiranë, edhe kanë largu organet kompetente për të marrë. Në rrethana të pa qarta dhe të pa shpjeguara asë një herë, ishte goditur me mjetet të forta, gruaja e ti, Francesca, nga persona të pa identifikuar. Kje që një sinjal, dha e kuptoj shumë bukur. Ka qenë data 5-6 dhjetorë, vinë dy persona vrap edhe godasin, goditet edhe bje për tokë. Dy prindër fëmije e marin, e ngrenë dhe qënë tek nona ime, vrapova dhe lajmërova familjen. Edhe prunim Nuja, e merë qatë shoqën ati në blok, edhe e konstatun kontuzion cerebral. Merë motra vetën, merë raport ku dy unë, u dzi nga surratje, nga koka. Unë tha kujtova se do më mërshin lekët, po lekët i kishte. Nuk i kanë marë lekët, ato e bënë për këtë punë. I kishte thënë të shoqës që kjo është një goditje për mua. Po pse i thotë këtu më janë vënë? Manush Miftiu, me këto të sigurimësat, Abedin Elmazi, Nusret Dauti. Rrethorës 10:11 të mëngjesit të datës 16 dhjetor, gjendet i vdekur me një goditje plumbi në ballë në dhomën e tij, Nuaj Marashi. Sipas dëshmive të familjarëve dhe fqinjve të tij, dera e vilës së familjes Marashi, e cila ndodhej prapa shkollës së kuqe, u gjende hapur. Pransaj, ishin parë disa persona të panjohur, të cilët kishin dalë me vrap nga oborri, duke u larguar me motor. Rreth orës 11, më vjet djali më thotë, tu qa? Thotë, mami, thotë, unë qarë patë këj? E kanë vra gjagjin ujën. Kur vi unë, në shpiq me pa, Qameti. Edhe motra ime me një kra, fëmit me një kra, i vlaj, Zefi me i kra, me një plumb këtu në balë, armët pasaj a këshin rështu. Plumi kishte kalu në kishte prek këto, si të them, bo brima në përmur. E këshin mbulu me i batanie, ja hoqa batanin, e kishe marë plumi mu këto në balë, dalë tuk e koka, e ba kroshen murë, edhe rap ke kamet e kërë, edhe rovollën e kishte aty ke kamet. Këtë gishën dërës djathë e kishtë e kështu, të këthim. Mundet ta këtë vrarë vete për shkak të rezultateve jo të mira në bujqësin e rrethit të Tiranës. Nuk e di nëse ka shkaqe të tjera po për këtë, po jo thjesht për ngjarjen e Baldushkut. Nuja, sidomos, nuk e bote kurra gjë, sepse a i kishtë një dashuri, kishtë me fmit e ti e me grunë, A ishe shumë mirë, biles atë ditë
atë ditë që ndodhi vrasja, ai do shkonte në pushime në Vlorë. Edhe prishte kalamajt, se më thamun në darkë, do prej fëmijët të marrojnë pushim në madhë, edhe do të shkojmë të rrimë, unë do rrimë një javë, thasë do rrimë atë e për të, po këto do të gjelë atje. Nërkoj, thot, ato komshit, të këto lagja dursakve, si thonë, gjithë ato, ishin dy burra me motor. Ato hikën më njerë. Vinë të sigurimësat me në krye Zefin. Në marash i mërti, Zefi thot, nuk e ka vra vetën kur, se të rrimë ka qenë baba im. Kur se ka vra? Më thëritën, ajde se këtu urgjent, se ka nëjë diska jo e mirë me babaj. Shkojnë shpi, qa me parë shpi ishte bo ataja. Kur i të mama ime që i bërtise, se sa kështë e ju shpi, u lorin të me të madhë, dhe dilë në përja shti thot e ka qenë nëse Dauta i në atë kohë. Ish detori punët majnës me degës Tiranës. I kërkoj që të merte mamën për ekspertizmi, mama nuk pranoj, ju e vrata, s'kemi që ekspertizmi t'i bëjmë, për e në ju ekspertizmi vetë. Me patërshim më të madhëm kanë marrë mu, që isha 17 vjeç, e vladin tim 14 vjeç me bëhe ekspertizmin një funksionarit partisë e funksionarit pushtetit qeverisë ose koshme që ishte bëbaj jonë, mu dhe vladin 14 vjeç. Pas të akuarë më shpinë darkën, këtë dera shpis, në atërën mos unë i tusë o shpia armikut popullit. Me njerë, Enver Hoxha dhe Mehmet Çehu nëzituan të akuzojnë Duhe Marashin si armik të popullit dhe një prej shkaktarve kryesor të sabotimeve ekonomike të fshatrave të Tiranës. E qunë motrën internim. Broshura kishte dalë nga Enver Hoxha nga Mehmet Çehu, që Nu Marashi është armik i popullit. Me gjithë atë Manush Myftiun, bashkë. Dajë në Futenburg, ishte dishë njëri s'kishte në shkollë të madhe, gjithmonë futboll, ka pasur ke Dinamo ke Partizani, e futën për Ajetson propagandë, tezën më hoqën për punë, edhe ja shkruajtën librez biles, nuk e mbajtur qendrim ndaj amikut të popullit që se merrte më s'ka punu kurrë më punë. Burrin e tezës ishte oficer, nga oficer i lartë që ishte ke Fudi në kombinat, e dërguan direkt komandant kompanie si ushtar i thjesht. Një diskriminim i tmerrshëm që i bën familjes. Xhaxhajin tim e morën e përzunë e quan në tapiz me gjithë neve, edhe i duke punuar në bujësi, me gjithë shoqen që ishte laborante në institut bujësor, me një me pak fjalë i ran gjithë familjes në spat. I kishte shku Manush Myftiu dhe ishte ngreft me këto kështu. I thotë, motrë, ha, au knaqe, i thotë, sa të vujshin kalamajt e mi, i thotë motrës time, më mirë shkoni të vujnë kalamajt e juj. U smurë kjo, mas 6 mujve. U smurë dhe shko vizitot, aty e viziton një gruja, një ka qenë kryetar, komiteti i shoqi, po komunista kështu më të thekur. Edhe i thot një 6 mujsh me bardh. Kjo është kreta skuqet edhe qot nga jo, edhe hikën. I thot Ilio Gjirbegu, qarë ke i thot kështu? I lanë ditën e operacionit, i delë për mitrën. Këto dëshin me zorë si e si për familjen të apreknin, në moral. Në të gjitha gjërat nuk arritën asgjë. Viti 1975, iku i zymt dhe të gjithë kuptonin se tjetri më pas nuk do t'ishte një viti zakonshëm. Izolimi rritej, ndërsa gjendja ekonomike ishte thuajse e pandryshuar. Në Shqipëri, përjetohej një tortur që luante me jetën e njerëzve. Kudo ish mbjell frik dhe stepje, por dhe gëzim prej hordhive anti-qytetrim, që në atë kohë ushtuan shumë në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Pas vitin që ndodhi, u interesova për gjetë kockës e vllajt. Nuk lash vend, më thanë që ajo po shkatum në linës. Nuk më nimon. Nuk i gjem datë, e në bëpallate, ndërtime, këtu. Nuk i gjithë më datë. Në atë kohë, duke bizetuar me kolegët për masat të dënimit që u dha, ne menduam se ishi, duke patur parasysh ligjin që ishë atërë dhe mendimi që mi zotërën dhe atërë, menduam që ata që u dënuan me pushkatim, ata e meritonin të tjerët jo. Krimet parashikonin dënimet të tila që s'kishë të bëjë. Po të gjikosh sotë, se
s'kishte edhe mund s'kishte pse të pushkatohesh nëse kanë elmuar tani. Dënoj, mund të dënoj me dënimin motorant, po jo të vrasësh njerëj.